Investimet në fushën e ndërtimit, kryesisht për qëllime turistike, vitet e fundit janë transferuar në Korç. Madje vërehet një oreks jashtë pritshmërive për të ndërtuar objekte hotelerie dhe në shërbim të turizmit në qytetin juglindor. Sipas të dhënave statistikore, Korça vitet e fundit ka tejkaluar në numrin e ndërtimeve dhe lejeve të dhëna për ndërtime edhe zonat bregdetare apo kryeqytetin. Një statistik të publikuar para disa ditëve që ju i referohet lejeve të ndërtimit të dhëna për hotele në vitet e fundit nga vitit 2018 në deri në 2021. Korça mban vendin e parë me 27% të lejeve të ndërtimit për këto struktura hotelerie në shkallë vendi. Pra, është një tregus i interesit të sektorit privat, të biznesit, që mesatarisht në çdo vit, në këto vitet e fundit, ne japim rreth 13-14 leje ndërtimi për strukturat hotelerisë. Sipas shifrave zyrtare, janë rreth 3300 persona të punësuar në sektorin hoteleri-turizmit në Korçë, ndërkohë që vendet akomodimit kanë shkuar në 4.300, shifër kjo që konsiderohet ende e ulët, krahasuar me kërkesat që vitet e fundit ka patur qyteti juglindor.